Faleminderit kryesues, të nderuar qytetarë, kolegë deputet. Në një intervistë në një nga emisionet tona televizive me 10 shkurt të vitit 2017, presidenti Thaçi pa deklaruar. Edhe 5 shtetet anëtare të BE-s që nuk e kanë njohur Kosovën janë dakorduar që pas miratimit të demarkacionit të kufirit me malin e Zi, qytetarëve të Kosovës do të mundsohet liberalizimi i vizave. Dhe kjo nuk ishte deklarata e parë e papërgjeshme e presidentit Thaçi, sikurse u përmend disa herë tashmë edhe këtu. Dhe jo vetëm e tij. Ka tashmë 10 vite që bëhet fushat me çështjen e liberalizimit të vizave dhe deklaratat e qeveritarëve kanë qenë të vazhdueshme të përsëritura se Kosova do të marrë shumë shpejt liberalizimin e vizave. Akuzat ndaj neve deputetëve dhe gjithë aktivistëve të lëvizjes edhe së fundi në muajin mars kur u votua marrëveshja e demarkacionit, kur kishte një presion të jashtëzakonshëm të deputetët dhe një mashtrim masiv ndaj qytetarëve, ishin vetëm një nga shumë herët tjera kur u manipulua me datat për liberalizimin e vizave. Ashtu sikurse u potencua disa herë deri më tani dhe si e din mirë edhe qytetarët, ka tashmë vite që premtohet nga zyrtarët tanë se liberalizimi i vizave do të ndodhë shumë shpejt. Përderisa edhe falja 8200 hektarëve tokë shërbeu si justifikim për liberalizimin e vizave, edhe pse dihej dhe ishte e qartë se kjo nuk do të ndodhte. Është e vërtetë se Kosova vazhdon të mbetet vendi më i izoluar në Evropë dhe qytetarët e saj edhe në vitin 2018 për të lëvizur drejt vendeve të Bashkimit Evropian duhet përballen me kompletimin e shumë dokumenteve, me pritje të gjata të marrjes së vizës, shpeshherë kjo u refuzohet dhe madje edhe nëse arrin të marrin një vizë pas plotësimit të gjithë këtyre kërkesave, ajo është me një afat relativisht të shkurtër, shpeshherë edhe vetëm për një javë ose 2. Por e vërteta është që asnjëherë BE-ja nuk ka dhënë data për liberalizimin e vizave. Dje ishte hera e parë që u përmend një datë nga një zyrtar i lartë i BE-s dhe madje komisioneri Han e ka thënë që ndoshta në vitin 2020, duke thënë po ashtu që të mos mbetemi peng të datave. Andaj është interesant të shihet dhe është përkeqardhje se si në këtë situatë në të cilën ndodhemi, ka një tendencë nga partitë që qeverisin me vendin që të fajsojnë të tjerët. Pra, çfarë bëjnë? Apo në anën tjetër të tregohet se të gjithë ne këtu jemi të njëjtë. Nuk shndron as e para dhe as e dyta. Nëse zyrtarët tanë, pas kem pasur premtime se nëse votohet demarkacioni, do të kemi menjëherë liberalizimin, se kam pasur premtime të shumta nga zyrtarët të BE-s, si kanë deklaruar disa herë deri më tani për data, dhe që pastaj u pa se ajo nuk u realizua, kjo të bën të mendosh se ajo naiv apo se qëllimshëm kanë manipuluar me qytetarët. Dhe gjasat më të mëdha janë që janë të dyja këto. Pra edhe proceduralisht dhe jo vetëm politikisht ka qenë e pamundur të merret vendimi brenda vitit 2018. U përmend tashmë edhe nga kolegët tjerë deputet se kjo ka qenë e pamundur të arrihet edhe në aspektin formal dhe zyrtarët e diplomatët që kanë përfaqësuar Kosovën është dashur që këtë ta dinin. Është e vërtetë se tani situata në BE është pak më e komplikuar dhe si duket nuk ka një disponim brenda BE-s që të ketë një liberalizim të vizave për Kosovën. Sidoqoftë, përkundër asaj se çfarë është disponimi në vendet të BE-s, vonesat në liberalizim të vizave për Kosovë duhet t'i atribuohen në masën më të madhe politikanëve vendor. Sado që na thuhet se ka pasur progres dhe se kemi plotësuar kriteret, është evidente se s'kemi arritur rezultat të kënaqshëm në luftimin e korrupsionit. Madje, edhe vetë kryeprokurori Lumezi gjatë konferencës së fundvitit të Këshillit Prokurorial kishte deklaruar se në krahasim me lëndët e tjera, si kemi punë të mirë me lëndët e korrupsionit. Pra, nuk duhet harruar se liberalizimi i vizave dhe secila fazë e integrimit në BE matet me suksese të prekshme, siç janë lufta kundër korrupsionit, krimi të organizuar dhe të tjera si këto, dhe jo me deklarata politike krejtësisht boshe. Deri më tani fatkeqësisht nuk kemi pasur ndonjë sukses evident, e në veçanti me temat e ndjeshme për të cilat vendet e BE-s janë shumë të interesuara, siç është luftimi i krimit të organizuar dhe korrupsioni. Kosova po bën gjithçka për të përmbushur standardet, parimet dhe vlerat të BE-s, megjithatë duket sikurse sa herë po i afrohemi BE-s, ajo po ik prej nesh.
deklaroi vetëm para pak kohësh ministrja Hoxha, thua se të gjithë kemi harruar se një ndër vendimet e para të kësaj qeverie ishte shkarkimi i bordit të Agjencisë Kosovare të Akreditimit me kërkesën e vet kryeministrit Haradinaj, për të vazhduar pastaj me shkarkimin e bordeve të tjera dhe emrimet klienteliste e partijake në të gjitha bordet depozitat më të rëndësishme të institucioneve shtetërore. Se po keqpërdoren me dhjetra e qindra miliona euro dhe se po abuzohet për çdo ditë me pushtetin. Po, qytetarëve të Kosovës po u bëhet e padrejtë, por padrejtësia vjen në radhë të parë nga kjo klasë qeverise, nga presidenti, nga e gjithë kjo armatë e ministrave e zëvendës ministrave. Në Kosovë po bëhet fushat me liberalizim që nga viti 2008, por nuk po punohet as pak dhe nuk ka as minimumin e përkushtimit që të plotësohen kriteret themelore për luftimin e krimit e të korrupsionit. Me qeveri e president që keqpërdorin buxhetin, që falimentojnë ndërmarrjet publike, në një vend ku kryeministri kërcënon prokurorin, ku në kryet të institucioneve më të rëndësishme të vendit kemi persona jo profesionist, ku kemi ministra që janë me akt akuz, ku kidnapohen e deportohen njerëz, ku me mjetet e dedikuara për lobim për vendin bëhen promovime personale për përmirësim të imazhit të presidentit, si mund të deklarohemi se janë plotësuar kriteret dhe si mund të presim që do të kemi mirë kuptim nga vendet të BE-s. Dhe qytetarët tanë tashmë e din këtë gjë. Gjasat janë të vogla që të kemi një perspektivë evropiane pa i luftuar seriozisht të dukuri negative, pa luftuar krimin e korrupsionin, pa dhënë përgjegjësi e llogari për deklaratat e veprimet që dëmtojnë jetën dhe perspektiven e qytetarëve, që dëmtojnë të ardhmen e këtij vendi e të fëmijëve tanë. Në një vend me një nivel minimal të zhvilluar të demokracisë, tani më do të kishim ndërheqjet e para pas gjithë këtyre deklaratave të papërgjegjshme të pushtetarëve. Por ata jo vetëm se nuk marrin as pak përgjegjësi, po nuk dënjojnë as të marrin pjesë në seanca si këto kur diskutohen çështje kaq të rëndësishme. Andaj, ashtu sikur se u përmend disa herë, zgjedhja më e mirë për vendin është ndërheqja e kësaj qeverie dhe hapja rrugës përpara për zhvillimin e vendit. Faleminderit.